krishtjeve të mrekullueshme jetonte një princ i ri. Megjithëse kishte çdo gjë që dëshironte, princi ishte i përkëdhelur, egoist dhe i keq. Por ndodhi që një ditë dimri, një lyp se plak trokit në portën e krishtjeves dhe i uroi princit një trëndafil me qëllim që i ta mbronte nga i ftohti i madh. Princi që ndjeu neveri për atë plak të shëmtuar, qeshi me dhuratën dhe e përzuri. Ajo e paralajmëroi që të mos vijej nga pamja jashtme, sepse bukuria e vërtetë është bukuria e shpirtit. Princi e përzuri përsëri. Atëherë në atë çast, ajo u shndrua në një zanë shumë të bukur. Princi kërkoi falje, por ishte shumë vonë, sepse ajo tashmë kishte kuptuar se në zemrën e tij nuk kishte dashuri. Dhe për këtë e shndroi në një bishë të pritshme, dhe ma gjepë si gjithë kështjelën bashkë dhe gjithë marë të kështjelën. I tërbërua nga pamja e ti prej përvinqi, bisha u fshe në kështjelën. Kishte një pasyur më gjithë, si të vetë me ndritare që e lirëte me botën e jashtë. Trëndafili që i kështë edhe në zana, ishte me të vërtet një trëndafil më gjithë. Dhe të të vazhdojnë dhe të nëzonte, dhe njësa princit të mbushte 21 vjeç. O të mësonte të donte të tjerët, dhe të bënte që edhe të tjerët të doni, për para se të pinte dhe petali i fundit të trëndafilit, atëherë magjia do të prishit. Në të kumërt, do të mbete një bishë. Me kalimin e vitëve, princi ranë të shmërim të ferdhë dhe kumërsh të shpresë. E ku shuvalë, do të mund të dashurohej me një bishë.